Traumatizu shumë. Jo, inshallah. Djali ja ka nis një vjesh me ta thonë. Jo, është kutia mistike, në pranverë kemi një sfidë, që musafirët i vëm përballë një sfide. Që të ftoj me shku nga dera e kuqe, se u bo e kuqe, ishte e bardhë, tash u bo e kuqe. Lutem shko atje dhe përballë kutis i ke, kur ta hap kutin i ki dy zarfa. Një të kuq edhe një të artë. Zarfi i parë është zarfi kuq që duhesh me hap. I ke trishtu, shëndrit, ti e pa kuj e. E ke se do me thona, a? Jo, me Valla, nuk di qa të them, po të pret kutia mistike. Në të djathtë? Qani. Ai din që unë se di cila është e majta, cila e djathta. Po në me vallaj. Veç do të më koncentru pak. Si krejt, si krejt dynjaja. Ah, okej. Hajde, para kutis. Sara, qa mendon? E hapi, hajde. Pa, pa, pa. Tap, tap, s'ka. Mbylle, mbylle kutin, Egzon. Egzon. Egzon, a po më dëgjon? Nuk po dëgjoj mirë. Egzon, a po më dëgjon? Po, po. Mbylle kutin. E hapa, unë e veç hajt. Po, mbylle kutin. E lexoje tash letrën, po. Okej. Egzon, ti ke hapur kutin mistike dhe për të fituar zarfin e artë duhet të përfundosh një sfidë me sukses. Telefono një mik dhe thuaj diçka që ti mendon se nuk do të besoj. Mas pari tregona neve, Egzon kanë po do me thirrë. A, me nuat që... Ja, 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 ato... Se s'po më besoni. Kush? E kanë me thirrë se. A, ty ti e din. A ta dhoni një ide? Po? Për shembull, njani prej bashkëpunëtorëve to edhe mi thonë e kum lanë muzikën, ose po du me lanë muzikën, ose mi u anku me naj projekt që ta ka bo. Thëjmë ka thonë doktori mos me knu 6 muj. Kush, me ka një të punu shtash kongë, me Ilirin, na më duket the. Okej. Ai thirre Ilirin edhe thuj s'po më pëlqen. Rri para kutis. Egzon. Qa mi thonë Ilirit? Okej. S'po më pëlqen konga. Thëjmë ka thonë doktori mos me këndu 6 muj. Jo, jo, s'po më pëlqen projekti që më... Sholla s'po na shajnë aj sen. Ku, ku? Loudspeaker edhe te mikrofoni. Ta dëgjojmë të sharë. O Ilir, Ku je? mos je busy. Jo, që ti nejt me nipin tem të dashur. Ta zemrë, qa po ban? Tu i lujt se, o na knaqi. Po, Se a? u ardhë pa motën e vet, e kjo tash lulzën, lulzën. Jo zemër, më shkën alë. Qa ka? Ilir, a din qa thira, shkurt e shqip. Fal, fal. Do kesh një farë kontrole, edhe doktori më tha duhet mu tërhek pak pi muzikës. Pse? Po s'di diçka një farë do gjendra në vokal, në korda të zonës, s'di qa më ka ndalë. Po të cili kon? Te Sulejmani, një Sulejman, kështë ma i miri. Yes. Po çfarë mëre budallakinat e mjekëve? Vallaj, s'di A ti veç shumë ka vajgare, po e? marrë. Jo, për besë po. Shumë ka po marak, për që ato Jo, ma çfarë? Po çfarë mëre qush ka bënë kontrolle normale të ndaj mjek ma normal. S'po di bre qa. Edhe çka nëse të ka thonë me pushu, është me pushu, nuk është diçka rrezik. Vallaj, s'di veç. Egzoni. Po them ka thonë mjeku urgjent me pushu se do gjë, mas pari s'ka gjendre në vokal, në tela zonit. Po s'di çka tha tash se s'po di, veç e thot mi ka shti, me, a më besoni parë je që i thira. Jo, mëre, normal çfarë. Keq, pas, keq ka Edhe- këto ti me pa e ke po, O, që ti Ilir, ke sinonim mu- Edhe mu ka tjetra, po tha, edhe tjetra me lonën e muzikën, s'di qysh kam ja bo me rrnu o vlla. A ka mundësi që ato lek që ti kum dhonë për kongë mi t'i kthy në kongë, ti me mi kthy Po. lek? Me që ato ki me jetu 70 vjetë. Ta zemrën. O jam në emision të Shëndriti dhe të Sara, më kanë shti me thirë, vallaj me ta bo një prank qështu. O rri para kutisë më pranove. E pranove njërin. Qas shumë thoj më ka jap 70 vjetë ka me tu me që ato po. A e shet që kejt paret i liri mi ka O marrë. Ilir, ti ketë pasunin ja pas ke vonë. Ej, të fala Gilit, hajt, çao. Fala Ilirit shumë Qa, Egzon. Ilir, familjarisht ju kina shqetësu që t'ja pak, a? A u kry, qa me bo tash? E tash E, merre tash- zarfin tjetër. Hape zarfin e artë, se e fitove. Po, a? Edhe menoj që ke sfida ma e bukur e realizume deri tash. Një me, a? Po, valla. A isha aktor i mirë? Po. Mazi Veç tash aty, A me hap që aty te gjëndra, Tjetrin? nuk e di. A me ardha me e hap këta? Hape, hape. Hape derën. Egzon ti ke përfunduar sfidën me sukses. Shpërblimin do e marrësh në studio 12 ditë në Maldive nga e tu. Faleminderit Po. shumë me gjithë familjen. Në Maldive të Ferizajt. Sar, bre. Bravo, bravo, bravo. Me mujtë na me shku dhe në Shqipni, ti në Maldive shkove. Maldive. Që se Që ke... qëtu janë eh, kremat që kemi uli. Eh, Nga Piano Parfum, eh, një... Nihet era në mega- Maldive. Po, e qatë këtu në Maldive.